Në Kosovë është e gjithanshme, është shumë dimensionale, po për pos kekot, ekzistojnë edhe ndotës tjerë, si që janë gurtuesit, pastaj djegja e të ngjillit edhe e lëndve tjera djegse për ngrohje në avisëri, pa dyshim edhe komunikacioni për shkak se numri i veturave nuk është edhe jollët, por edhe vjetërsia veturave është shumë e lartë. Ligjet i kemi të mira në teori, ndërsa në praktik implementimi tyre qalon shumë. Numri inspektorëve është jashtëzakonisht i vogël, dënimet nuk është se janë të larta, apo ato shumë rrallë dhe ekzekutohen. Ndotësit gjithmonë thuaj se shumë të në rasteve veç se shpëtojnë nga gjobat, ndërsa gjithashtë mungon edhe raportimi për ndotësit.